Ndrysho ose do të humbësh, një vizion islam i parimeve dhe metodave të ndryshimit personal. Pengesat përballë ndryshimit. Vetëdija dhe inteligjenca njerëzore pa dyshim se kanë arritur në 20 vitet e fundit të konceptojnë domethënien e ndryshimit dhe kërkesat e tij në kuptimin më të përsosur. Ndoshta ndryshimet e mëdha dhe të shpejta që kemi parë rreth nesh kanë ndikuar në të kuptuarit e njerëzve të ndryshimit dhe i kanë bërë më të bindur se ekziston një potencial i madh për ndryshim në moral, shprehi dhe në traditat e tyre. Përkundër gjithë kësaj, ne besojmë se rruga e ndryshimit në mendjet dhe zemrat tona ende është e ngushtë. Prandaj është e mundur që rrugët e tilla të bllokohen tërësisht. Bllokada mund të vijë për shkak të një ideje, koncepti, ndoshta për shkak të një ndjenje, ose ndoshta kujtimeve të dështimit ose të një përvoje të pasuksesshme. Vlen të potencojmë se në rrugën e ndryshimit gjenden shumë pengesa. Shumica prej këtyre pengesave janë thjesht të natyrës mendore ose intelektuale. Përvoja e gjerë dhe e madhe njerëzore në këtë aspekt tregon se rrethanat nuk paraqesin ndonjë pengesë të rëndësishme përballë vendosmërisë sonë për të ndryshuar dhe për të ngjitur në pozita më të mira. Besoj se çdo njeri prej nesh ka parë dikë i cili ka arritur rezultate të mëdha në situatat më të këqija. Ngjashëm. Shumica prej nesh kanë parë njerëz që dështojnë në jetën e tyre edhe pse i gëzojnë rrethanat më të mira. Na duhet një vetëdijësimi plot për faktet e tilla që të jemi më të qëndrueshëm në raport me vetveten. Njeriu duhet të pranojë se neglizhenca e tij personale është shkaku kryesor për shkuarjen në drejtim të gabuar që ndikon aftësinë e tij për të arritur qëllimet e tij dhe për të përmbushur shpresat e tij. Pengesat kryesore ndaj ndryshimit. 1. Përvojat e vjetra. Kur të mendojmë për të ndryshuar një shprehi të vjetër në jetën tonë, ne nuk duhet të fillojmë nga pika 0. Në fakt, ne përpiqemi të zbulojmë aftësinë tonë për të bërë këtë duke u bazuar në kujtimet dhe përvojat personale për sa i përket ndryshimit apo përshtypjeve të thella që janë lënë në ndjenjat nga veprimet tona. Njëri i cili dëshiron të largon të shprejit e shtyrje së gjërave për më vonë, nuk arrinte të mbaron të ndonjë punë në kohën e duhur. Kur vendosi të bënte një plan veprimi për të hequr këtë shprejit të keqe, ju kujtua ajo që i kishin thënë mësuesit apo dhe antarët e familjes. Ata i thoshin, ti je neglizhent dhe të pëlqen të gjesh arsye për të mos i bërë detyrat. Një personi si ti nuk i bën të besohet ndonjë detyrë. Njëriu nuk ka mundësi të mbështetet në ty. Kisha pasur dëshirë t'ju kërkoja të bëni diçka dhe ta bënit atë ashtu si që duhet. Të gjitha këto shprehi, komente, u bën përvoja të vjetra në mendjen e të riut dhe ai filloj të besonte se vërtet ishte një person neglizhent. Ai filloj të mendoj se nuk mundet të ishte ashtu si që kërkoj. Për shembul, ati ju kujtua përpjekja për të lënë duhanin më parë. A ishte përpjekur të mos haronte t'i lante dhëmët për para gjumit dhe ishte përpjekur të ulte zërin kur fliste me të tjerët, mirë po, kishte dështuar në të gjitha. Atere, si do t'arinte sukses, t'i jepte fund vonimit të gjërave? A ishte mundur që ardhmja të dallonte nga kaluara? Për të mos u zgjatur shumë në këtë parim, dua të potencoj se ka shumë njerëz të cilët, kur kanë qenë fëmijë, janë etiketuar me shumë cilësi negative. Gjithashtu ka pasur edhe shumë njerëz që kanë shijuar dështimin. Megjithatë, të njëjtit kanë befasuar të gjithë njerëzit përreth tyre me suksesin e madh që kanë arritur më pas në jetën e tyre. Kush mund të thotë se njerëzit nuk do të arrijnë me kalimin e kohës më tepër vetëdije, vendosmëri, vullnet të fortë dhe këmbngulje për t'i përmirësuar karakteristikat e tyre dhe për t'i bërë personalitetet e tyre plotësisht të ndryshme për atyre që kanë qenë. Unë nuk dëshiroj t'i them askujt. Shiko se çfarë të është thënë ty dhe çfarë kanë thënë me lidhur me ty, sepse kjo e bën personit të ndjehet i të shpëruar, i zgënjur. Unë i them, palosi të gjitha përshkrimet e dështimit, hezitimit, apo situatave të pakëndshme dhe nisu në një rrugë të re, duke mbështetur në Allahun fuqi plot dhe duke shikuar horizontet e pafundme që po ju thrasin në çdo gjuhë. 2. Frika nga rezultatet e ndryshimit.
është e qartë se të gjithë njerëzit i trajtojnë shprehjet e tyre mbi parimin më mirë një zog në dorë se sa dy në qiell. Natyrisht se ata mundet edhe të mos e deklarojnë këtë, mirë po, brengat dhe frika e provimit të gjërave të reja shfaqin këtë ndjesi. Për shembull, nëse dikush dëshiron të ndryshojë rrugën e karrierës së tij ose të lërë punën në shtet për të hapur një biznes. Shohim shumë gurim për të marrë një vendim të tillë brenda një periudhe kohore. Disa njerëz u kalojnë 10 vjet duke menduar se çfarë vendimi duhet të marrin. Burimi i këtij ngurimi është frika nga e panjohura. Gjithashtu është frika e dështimit që dikush mund të hasë kur të marrë një vendim të tillë në jetë. Nganjëherë ne friksojmë të marrim një vendim për shkak të mungesës së qartësisë së veprimit të synuar. Në këtë mënyrë, shpesh shohim ngurim të disa, ndoshta tek disa njerëz, të cilëve u ofrohet vend pune jashtë shtetit. Individ të tillë janë plotësisht të sigurt për përfitimet që do t'i marrin si rezultati vendimit të tyre. Ata janë me dy mendje se a të qëndrojnë në shtëpi dhe të vazhdojnë punën e njëjtë, apo të udhëtojnë jashtë vendit dhe të fillojnë një punë të re. Disa njerëz friksohen edhe nga ndryshimi për shkak të frikës së konfrontimit me të tjerët. Njëri nga shembujt më të mirë të kësaj është ajo që e vërejmë në mesin e disa antarëve të partive politike apo organizatave islame. Disa nga këta antarë verbohen nga grupi, partia apo organizata e tyre. Ata gjithmonë anojnë ka opinionit të organizatës. Ata besojnë se opinioni i partisë së tyre është i vetmi opinioni i drejtë përderisa opinionet e të gjithë partive të tjera janë gabim. Megjithatë, nëse dikush të rriqet nga partia, ai mund të humbë shumë miq dhe kontakte shoqërore. Për më tepër, antari që të rriqet nga partia nuk do të shpëtojë kritikave dhe fajsimeve nga të tjerët. Në fakt, një antar i tillë madje mund të armiqësohet. Prandaj ai mban lidhjet me partinë ose organizatën e tij, edhe pse lidhja e tij bëhet më tepër një formalitet. Shumë eksperimente tregojnë se faktori frikë në të gjithë atë që u përmend më lart është kryesisht i pavend. Shumica e njerëzve që kanë bërë ndryshime në jetën e tyre kanë marrë vendime të duhura. Ata gëzuan rezultatet që u kanë ardhur bashkë me suksesin dhe lumturinë pas ndryshimeve të bëra. Është e vërtet se antarët e familjes, miqtë dhe kolegët mbeten burimi kryesor i frikës dhe paralajmërimeve për të mos bërë ndryshime. Për rjedhim, duhet i kushtojmë vëmendje të ngushtë këtij fakti. 3. Vonimi i bërjes së ndryshimit. Kjo është njëra nga pengesat më të mëdha e cila pengon progresin e ndryshimit. Njeriu është shumë i shkathët në bindjen e vetvete se koha e tashme as nuk është më e mirë e as më e përshtatshme për të bërë ndryshimin. Ndryshimet duhet të ndodhin në të ardhmen, jo tani. Të marrim shembullin e një biznesmeni i cili ndjen neglizhimin e tij për të vizituar të afërmit dhe farefisin. Ai fillon të mos ndihet mirë dhe të turpërohet për neglizhencën e tij. Kur e vendos në agjendën e tij planin për të vizituar nga një familje në javë, ai zbulon se do të jetë në udhëtim jashtë vendit për 2 ose 3 javë. Pastaj mendon dhe i thot vetes: "Do të filloj vizitën pasi të kthehem nga i udhëtim." Mirë po, kur kthehet i delin problem më i madh në njërën nga fabrikat e tij të cilës i duhet të dalë në prodhim në tërësi. Këtu pra fillon tregimi për humbjet e tij. Ati i duhet një muaj i plot për të zgjidhur problemin. E në fund të muajt, njëri prej familjarëve të tij sëmuret rënd. Ai duhet ta dërgojë fëmijën në një vend të zhvilluar me qëllim që të gjejë trajtim mjekësor për të, edhe 3 muaj të tjerë i duhet të kthehet pas marrimit të kurimit. Në këtë mënyrë shohim se sa herë kishte vendosur të vizitonte të afërmit, i kishte dalë diçka përpara. Kjo situatë vazhdoi për 9 muaj dhe gjatë kësaj kohe nuk pati mundësi të vizitonte asnjë nga të afërmit e tij. Kur erdhën pushimet e vitit, ai më në fund gjeti disa orë për t'i kaluar në shtëpinë e gjyshit të tij. Ky model i angazhimeve të një pasnjëshme, që e pengon atë nga fillimi i ndryshimit, shpesh përsëritet në jetën e shumë njerëzve në mënyra të ndryshme. Dëshiroj që secili prej nesh ta pyesë veten për gjërat të cilat i përkushtohet. Për shembull, sa orë shikon televizorin dhe qetësohesh? Sa orë lexon gazetë çdo ditë?
Sa ftesa për darkë I pranon, sidomos nga njerëz që vijnë prej elitave dhe klasës së lartë. Përkushtimi ndaj të gjitha situatave të ngjashme është një indikator se gjërat që ky person I vonon nuk kanë qenë vërtet në listën e tij të prioriteteve. Kjo është vërtet e pamundshme. Këtu nuk kemi të bëjmë me mungesë të kohës ose me ballafaqime probleme. Ekziston gjithashtu një grup I madh njerëzish, të cilët e shohin ndryshimin si një projekt për të ardhmen që nuk e din saktësisht kur mund të fillojë. Kur njerëz të tillë kritikohen nga të tjerët për neglizhencën e tyre, ata e pranojnë problemin. Ata japin arsyetimin vijues. Çdo gjë do të ndryshojë në të ardhmen e afërt, me lejen e Allahut. Mirë po, kur u kërkohet të specifikojnë kohën se kur do ta nisin këtë ndryshim, ata I rudhin supet. Kjo më kujton shembullin e një berberi, I cili vendosi një shenjë në dritare dhe shkruante. Qethja është falas nesër. Disa njerëz vinë të nesërmen te ky berber me qëllim që të qethen falas, mirë po befasohen me atë që u thot berberi. Lexojeni mbishkrimin, ai thot nesër dhe jo sot. Në këtë mënyrë, askush nuk ka mundësi të qeth flokët falas sepse e nesërmja kur nuk vjen. Natyrisht se kjo është shaka. Dëshiroj të jemi të vetëdijshëm lidhur me realitetin vijues. Nuk ekziston diçka që quhet kohë ideale për ndryshim. Historia na ka treguar se shumë gjëra të mëdha janë arritur, plotësuar dhe kryer në rrethana të vështira. Historia gjithashtu na mëson se ka pasur shumë njerëz që kanë jetuar në situata të mrekullueshme, të shkëlqyera madje. Mirë po, përkundër kësaj nuk kanë regjistruar ndonjë fitore të madhe në asnjë nivel ose në asnjë fushë. 4. Të kuptuarit e potencialit dhe aftësive tona. Për çmimi dhe nënvlerësimi aftësive për të arritur ato të cilat ne kemi si të arritura personale është njëra nga arsyet e dembelis apo neglizhencës dhe vonesës së bëris së ndryshimeve. E dim se ekzistojnë mijëra njerëz të cilët besojnë, se cili si pas nivelit të ti, se nuk din të bëjnë asgjë më mirë se sa të që janë duke bërë dhe se kur nuk mund të arrin më tepër se sa kanë arritur. Ata ndjejnë se aftësit, potenciali dhe talentet e tyre bashkë me rrethanat dhe gjendjen e tyre nuk u japin mundësi të synojnë diçka më të mirë se sa ajo që tashmë e kanë. Dhe për rjedhim, ideja e ndryshimit për njerëz të tillë asgjë ekziston. Unë besoj se ky është një nga gabimet më të mëdha të cilat bie njerëzit. Pa marrë parasysh sa I vogël na duket potenciali ynë, në realitet, ne kemi zbuluar vetëm një pjesë të vogël të atij potenciali. Dhe për më tepër në shumicën e rasteve, ne nuk e përdorim potencialin tonë në nivel të kënaqshëm. Përveç të tjerash, aftësit dhe rrethana tona vazhdojnë të ndryshohen dhe të zhvillohen dhe të përmirësohen që nënkupton se mundësia për ndryshim drejt më të mirës ende ekziston. 5. Progresi ynë të mos ndalet përkundër gabimeve dhe të metave tona. Ne jemi vetëm qeni njerëzore. Ne nga një herë bëjmë gabime dhe herë të tjera gjërat I bëjmë siç duhet. Nga çdo gabim që e bëjmë, marrim një mësim. Jam I sigurt se kur të vim në fundin e jetës tonë, ende do të ketë vend për të fajsuar veten për veprimet tona. Problemi qëndron kur ne të mendojmë se gabimet tona janë si shkaki ndonjë tëmete në trurin apo intelektin ton. Më kujtohet një njeri I cili një herë udhëtoi në një shtet të huaj. Derisa ishte atje, ai e humbi pasaportën. Ai e mori veturën e babait dhe pasoi një aksident. Ati ndodhen edhe disa gjëra të tilla të kësaj natyre. Si rezultati I këtyre incidenteve ai filloi të besonte se nuk ishte njëri normal dhe të paktën ai ishte më pak se njëri normal. Me kalimin e kohës, ky person mbaroi studimet në mjeksi dhe u bë një mjek tek I cili vinin shumë njerëz për kurim për shkak të besimit të fortë të tyre në shkathësinë mjekësore të tij. Është me rëndësi të theksohet se në këtë botë nuk ka përsosmëri. Ndonjëherë njerëzit bëjnë gabime që as fëmijët nuk I bëjnë. Ne jemi njerëz dhe jemi të prirë të gabojmë. Ndonjëherë ne mposhtemi nga tekat, nga dëshirat, nga epshet. Ndonjëherë ne bëjmë veprime shumë të rryra dhe të neveritshme, deri në atë masë që kur të tjerët të na shohin, do të mendojmë se jemi njerëz abnormal dhe kemi sjellje të devijuar. E vërteta është që ne nuk jemi të tillë. Prandaj,
Ne duhet ta shikojmë atë që na ka ndodhur një herë vetëm si një gabim ose një rëshitje të vogël. Kjo rëshitje nuk duhet i shkatroj ndjenjat tona lidhur me vetveten, edhe nëse ajo ka qenë një vepër shumë e keqe. Ajo mundet të ketë ndodhur në një kohë, ndoshta kur na ka humbur logjika ose një kohë dobësisë. Andaj nuk duhet ta mendojmë veten me të. Për fund, themi se arsyet që largojnë idenë e ndryshimit nga mendjet tona janë të shumta, dhe besoj se shembujt që i kemi ofruar në këtë studim të shpejt janë të mjaftueshëm.